Po, vjen kjo, në fakt, vjen kjo vizit në Dropull, kur Rama ka deklaruar që do bëjë një vizit në 12 maj në Athinë për votën e diasporës, do të takojë shqiptarët në Greqi, ka përshtjelluar disi politikën, sepse shihet si një lëvizje provokuese. Provokuese për ta sqaruar, sepse në 12 maj në vitit kaluar është arrestuar Fredi Beleri, 2 ditë përpara zgjedhjeve të 14 majit. Do ta shtjellojmë edhe mëtej kandidimin e tij për eurodeputet e tjerë e tjerë. Si ju duket takimi i Ramës në 12 maj? Ju duket provokativ apo është një axhendë paracaktuar siç e ka thënë kryeministri? Duhet të evitohej. Duhet evitohej. Praktikat, zotit Ramaj, pëlqen së fundit të përdori praktikat më të mira evropiane. Praktikat më të mira evropiane tregojnë në mënyrë të pa diskutueshme se evitohen vizitat të tilla kur vëndet janë në fazën përfundimtare të proceseve zgjedhore. Unë mund t'ju them rastin që ka pasur vënde, si që është Gjermania, Holanda, që në të shkuarën kanë ndaluar aktivitetet të presidentit Turk Erdogan për para fushatave zgjedhore. Por, me sa duket, vizita e Zotit Rama do të zhvillohet, dhe përderisa, insistoj, mirë do bëhet që do zhvillohet, Greqia është një vend demokratik, është midis 24 vendeve me demokraci të plot në botë si pas indeksit të ekonomisit, dhe nuk mund të ndaloj asë një aktivitet, por ishte do me thënë së qëndërim i djeshëm i kryeministit Mecotaqi, shumë realist, thotë që shikoni, është një vizit private, nuk e organizojmë ne, dhe nuk mund të ndalojmë ne. Është e pa nevojshme, midis dy vendeve janë krijuar tensione, tensionet janë për çështjen e burgosjes së zotit Beleri, që është një çështje që shkon përtej marrëdhënieve dypalshe, ka të bëjë me çështjen e Shqipërisë, funksionimin e shtetit të së drejtës dhe kështu me radhë. Në qoftë se do të kishim një qëndrim realist dhe të sinqertë të zotit Rama, do duhej që të krijonte mundësinë për një datë tjetër vizite dhe të realizimit të këtij takimi, sepse unë besoj që zoti Rama nuk ka çfarë të ofrojë emigrantëve me një takim të tillë, sepse takimi do të kishte kuptim të dëgjosh emigrantët, të marrësh problematikat e tyre dhe të diskutosh me autoritetet greke. Aq më tepër që ata janë në një komunikim të vazhdueshëm shumë shoqata të tyre me institucionet greke për statusin e të drejtave të tyre dhe kështu me radhë. Janë kandidat, janë integruar në forca politike, është një situatë. Provokon e mendon që e ka gjetur 12 majin për të provokuar për të hedhur një sinjal që ju vide këtu në Athinë, bëjë takimin. Edhe mendojnë që do të bënde një provokim të tillë në zëmër të Athinës. Është një pjesë e pandare mentalitetit të Zotit Rama. Zotit Rama ka si slogan lëvizjeja, gjithçka, qëllimi asgjë. Do shumë rreth vetes së tij, juve besoj nuk e kërkon puna juaj që të pohoni konstatime të tilla, por jemi në një delir. Juve dëgjoni se u këshillokan me të liderët më të mëdhenj të botës për zhvillimet gjeopolitike, marrin mendimin e liderit të madh dhe kështu me radhë. Pra, mos e përjashtoni asgjë në këtë kontekst. E qartë, mendoni që në takim do të ndikoj për votën e Fredi Belerit, sepse zoti Beleri është mes të zgjedhurve si kandidaturë për të qenë eurodeputet, zgjedhjet janë në 9 qershor, natyrisht që ka një komunitet shqiptar i cili ka një valencë me votën e tij, sepse kanë edhe dy shtetësit atje. Mendoni që do të ndikoj tek frenimi i votës për Fredi Belerin? Jo, përkundrazi, do ta nxis. Do ta nxis vizita e tij. Të gjitha sondazhet tregojnë zotin Belerin midis 3-4 preferencave të para të elektoratit në Greqi. Dhe vizita e Zotit Rama në një ditë të tillë, që është për nga vetë realizimi i saj më datën 12 maj provokuese, do të nxis dhe do të sjellë në vëmendjen e të gjithë opinionit publik në Greqi se është pikërisht autori i arrestimit, i mbajtjes në burg, i denigrimit të Zotit Beleri, pikërisht Zoti Rama.